Të ndalemi në këtë moment e tek një informacion në minutave të fundit me të cilin jeni duke u njohur edhe përmes fleshit ton informativ. Një plagosje me thikë ka përfunduar me një viktim gjatë pasdites së sotme në Astir, në vendin e ngjarjes siç jeni duke parë edhe përmes këtyre pamjeve, ndërsa mësohet se është plagosur pra me thikë Amaraldo Hoxhallari, i cili ka ndëruar jetë më pas, ndërsa policia ka vënë në pranga autorin Darmian Keli, 25 vjeç. Ngjarja ka ndodhur pasditen e kësaj të shtunë në zonën e Astirit, teksa si qiet për shkak edhe të lëvizjes, forcat e policisë kanë rritur me njëherë në vendin e ngjarjes sapo janë njoftuar për sherrin midis dy personave. Personi i cili ka lënë të plagosur dhe më pas e ka ndëruar jetë pra 34 vjeçari e akuzonte të fundit për faktin se e kishte ngacmuar të dashurën, ndërsa sipas dëshmitarëve në vendin e ngjarjes kjo është bërë shkak që mes tyre të nisë një konflikt i cili ka përfunduar më pas me përdorimin e armës së ftohtë nga 25 vjeçari Darmian Keli, duke lënë të plagosur 34 vjeçarin Amaraldo Hoxhallari. Në njoftimin e dhënë për mediat, policia njofton se ndaj Hoxhallarit menjëherë ju dha ndihmë e parë mjekësore, por disa minuta më vonë ju informojmë, thot policia, se ky shtetas ka ndëruar jetë si pasojë e dëmtimeve të marra në spital, teksa më pas policia ka shpërndar edhe momentin e arrestimit të 25 vjeçarit Darmian Keli, banues në Tiranë. Ndërkaq, sipas informacioneve, pra ngjarja ka ndodhur saktësisht në orën 18:45 minuta në zonën e Unazës së Re, më konkretisht në Astir, aty ku pas këtij konflikti mes këtyre dy personave, si shkak i ngacmimit të dashurës së 25 vjeçarit, të paktën siç kanë deklaruar dëshmitarët në vendin e ngjarjes për debatin midis tyre, ka ndodhur pikërisht edhe plagosja që më pas ka përfunduar me një vrasje të këtij 34 vjeçari. Autori 25 vjeçar është arrestuar, ndërkaq siç shihet edhe përmes këtyre pamjeve, policia ka mbërritur menjëherë në vendin e ngjarjes sapo është njoftuar nga banorët e zonës dhe dëshmitarët për konfliktin që kishte nisur midis dy personave dhe që më vonë ka përfunduar edhe me përdorimin e armës së ftohtë. Ndërkaq, për të lëzuar të plot dy njoftime që policia në fakt ka sjellë njëri pas tjetrit për të sqaruar së bashku edhe me këto pamje edhe momentin e arrestimit, plagosi me mjetprerës, një shtetas për motive të dobta, identifikohet dhe shoqërohet në komisariat autori i dyshuar. Shërbimet e komisariatit të policisë numër 6 dhe forcat shqiponja pas marrjes së njoftimit se në Unazën e Re rreth orës 18:45 minuta, një shtetas kishte plagosur me mjetprerës një 34 vjeçar, kanë organizuar menjëherë punën për kapjen e autorit dhe vënien e tij përpara përgjegjësisë ligjore. Si rezultat i veprimeve, u kap dhe u shoqëruar në komisariat shtetasi pra Darmian Keli, 25 vjeç, thot policia, i cili për motive të dobta ka plagosur me mjet prerës shtetasin Amaraldo Hoxhallari, 34 vjeç, i cili në njoftimin e parë thuaj se ishte nën kujdesin e mjekëve, ndërsa vetëm disa minuta më vonë policia tha se për shkak të plagëve të marra ky person nuk ka mundur të mbijetojë dhe ka ndëruar jetë në spital, teksa grupi jetimor është duke punuar për sqarimin e rrethanave të mundshme të kësaj ngjarje. Shkurtimisht kam Besar Baraktara, kolegu në telefon, i cili na jep më tepër detaje. Besi, çfarë ka ndodhur konkretisht midis tyre dy personave pas ditën e sotme? Shëndetje Besni, ashtu si që konfirmohet edhe nga ana e policisë të Tiranës, se ngjarja ka ndodhur në Unazën e Re rreth orës 18:45, ku një shtetas kishte plagosur pra me mjet prerës një 34 vjeçar. Sipas të dhënave të policisë, ashtu si që u tha edhe më herët, bëhet fjalë për Amaraldo Hoxhallarin, ndërsa autori është Darmian Keli, 25 vjeç. Më konkretisht, Hoxhallari, sipas të dhënave të policisë, mbeti i plagosur dhe u dërgua me njëherë për në spitalin e traumës, fillimisht nën kujdesin e mjekëve, pavarësisht se ai ndodhi në gjendje të rëndë, por për shkak të komplikacioneve ai ka ndëruar jetë në spitalin e traumës. Sipas të dhënave, godisha ka qenë fatale, pasi është kryer në organet jetësore të 34 vjeçarit. Autori i kësaj ngjarje, më konkretisht shtetasi Darmian Keli, 25 vjeç, ka mundur që të largohet fillimisht pas ngjarjes nëpërmjet rrugicave, mirëpo pas disa minutash kanë qenë shërbimet e forcës së posaçme shqiponja të policisë së Tiranës, të cilët kanë bërë të mundur edhe arrestimin e tij. Pamjet e arrestimit në fakt janë bërë publike edhe nga ana e policisë së Tiranës, ku kanë qenë disa efektiv të policisë
të cilët e kanë zënë në planga në bashkëpunim edhe me forcat e rendit, shfaqet i arrestuari duke u shoqëruar më pas edhe për në komisariat. Është një ngjarje që në fakt dyshohet të paktën deri më tani sipas policisë ka ndodhur për motive të dobta ku dyshohet se viktima ka ngacmuar të dashurën e autorit dhe ka patur një konflikt mes tyre, megjithatë kjo mbetet për të konfirmuar edhe nga ana e grupit hetimor. Këta të fundit kanë mbritur më një herë në vendin e ngjarjes, ndërsa tashmë pritet që të bëhet edhe sqarimi i të gjithë dinamikës apo sherrit nëse ka patur më herët ndonjë konflikt mes tyre dhe është lënë për të sqaruar gjatë ditës së sotme në zonën e Astirit. Besi, faleminderit për informacionet paraprake që na raportove në lidhje me këtë ngjarje.